Deputeti Nura e ka një pyetje shtesë. Zoti kryeministër, për vëmendjen tuaj, Brukseli nuk e ka premtuar reciprocitetin, e keni premtuar jo. Dhe nuk e di a mi besu atij Albin Kurtit të 12 shkurtit, apo këtij Albinit këtu që na dha përgjigjen. Sepse jeni krejtësisht i kundër me vetë vetën tuaj. Dhe kjo po dëshmon se atributi politike suaj është asgjë tjetër përveç se gënjeshtra. Uroj, ose du me pos unë e gabim këtë rast. Por këtë po dëshmoni në gjithë përgjigje që po jep në qovë për reciprocitetin dhe qështjeve që ju vetë keni morë zëtimet, qovë para fushatës, qovë gjatë karierës suaj politike. Faleminderit. Kryeministri Kurti sërish. Mua shumë më pëlqen deputeti Nura kur insiston për reciprocitet si deputeti mirë i Republikës, po për këtë çështje në partitë gabuar. Me 70 orë të vitit 2011, me 70 orë të vitit 2011, tre deputet që të tre janë këtu në Saltash, në grupin e juaj parlamentar, kanë votuar kundër reciprocitetit. Së fëja përmendje emrat, mledhjet grupit e diskutoni. Ndërkësh me 20 janor të vitit 2012, 5 deputet që të gjithë qenë kanë këtu, jo më falni 4, se njëri nuk qenë ka këtu, a 5 kanë votu me 20 janor 2012 kundë reciprocitetit me Serbi. Ne do të vendosim reciprocitetin me Serbi. Dhe kjo nuk ka diskutim, por nuk duam të dështojmë. E ka të tilë që duan që ne të dështojmë. Dhe të mos vendosit reciprocitetin me Serbinë. Duhet të kuptoni pozicionin prej cilit vini. Ju vini prej një pozicion politik të një grupacioni politik që ka qenë kundë reciprocitetit. Ju keni interes të dështoj reciprocitetit. Pra ndaj ju dëshironi që të vendosit pa u përgaditur. E ne do të përgaditemi, do të vendosim reciprocitetin, nuk do të dështoj reciprociteti dhe uroj që o ju të ndërroni qëndrimin si grup parlamentar në përputhje me vullnetin e deputetit Nura, ose deputetit Nura të mos vazhdoj të qëndroj në partinë e gabuar edhe më tej.